miq të dashur të programit të mëngjesit. Jemi sërish bashkë në Lulisht të Mbuqaj. Për sot do të jemi pak më ndryshe, me mua do të jetë edhe Natyra nga Lulishtja Buqaj. Shëndetje. Sot do të bëjmë një dekorim të një bredhe, për arsye se ne gjithmonë ju kemi sugjeruar dhe vazhdojmë t'ju sugjerojmë që të përdorni bredhat natyral për dekorimin e tyre për festat e fundvitit. Dhe për sot ne do të bëjmë një dekorim të tillë, ku do të përdorim, domethënë e kemi bër gati një bredh natyral dhe do ta bëjmë dekorimin. Bashkë me mua do ta bëj edhe Natyra, e cila është eksperte në këtë fushë. Vazhdojmë pra me dekorimin. Dhe me thonë, gjithmonë, fillimisht i vendosim të dritat, një që të mos kemi problem pastaj kur të vendosim edhe stolisjat. Do t'i bëjmë, dhe me thonë, këto stolisjet e ndryshme. Ju kemi të reguar vazhdimisht dhe kove të fundit shumë për përdoren, bredhat natyral për dekorimet, dhe me thonë, për përdoren për festat fund vitet, për arsye se kjo ka një përparësi, se ju vetëm që duket më bukur, dhe me thonë, duket më i freskët, më natyral, por gjithashtu edhe ka një përparësi se ose pasit përfundoj festa, ose mund të aleni edhe në pranverë, bëhet mbjellja e ti në kopsht, dhe me thonë, dhe në këtë mënyrë do të keni edhe një bim më shumë në kopshtin tuaj, e cila do t'jep një pamje shumë të bukur dhe do t'jetë një përparësi në diçka më shumë në kopshtin tuaj. Kjo është ajo që gjithmonë ne ju sugjerojmë klientëve tanë. Natyra po vazhdon me stolisjen. Gjithmonë është mirë që kur të keni një bredh natyral në shtëpinë tuaj, është mirë që të bëni, domethënë, ujitjen, për arsye se nëse nuk ujitet, atëherë më ndosë se këto halat, si që sheni ky lloj i bredhit natyral, i ka këto halat të cilat janë të ndishme nëse nuk bëhet ujitja. Domethënë, ujitja duhet të bëhet varësisht nga kushtet, sepse në disa hapësira ka më shumë temperatura të ngrohta, në disa hapësira, domethënë, është të temperatura konstante. Për këtë arsye, domethënë, duhet bëhet testimi i dhëjut në pjesën e poshtme. Nëse ka nevojë për ujitje, atëherë bëhet ujitja. Nëse jo, atëherë nuk keni nevojë. Domethënë, nëse është i thardhë dhëju. Siç po e shohim, domethënë, ky lloj është dallim prej llojeve tjera. Ky është lloji Abies Nordmanniana. Ky i ka këto degëzimet, siç po shihet, janë më të buta, nuk janë të egra sikur llojet tjera të bredhave, prandaj edhe përdoret shumë si bradhi i vitit të ri, sepse mund të bëjnë stolisjen gjithë familja, gjithë familjar, dhe në këtë mënyrë nuk do të ketë, domethënë, pengesa ose nuk do të ketë thirrje nga këto hala të cilat i përmban. Përveç dekorimeve të cilat po i vendos Natyra, ne gjithashtu sugjerojmë që gjatë festave të fundvitit dhe gjatë festave të fundvitit gjithmonë kërkohen janë këto llojet që po i shihni këtu poshtë. Është lloji euforbiave, të cilat vinë në ngjyra të ndryshme, domethënë është ngjyra e kuqe, pastaj edhe ngjyrat e kombinuara e bardha me ngjyrë, domethënë e kuqja me ngjyrë të bardhë. Atëherë ne po vazhdojmë dekorimin dhe shihemi pas pak pasi ta përfundojmë. Shikues të dashur, pra e kemi përfunduar stolisjen e bredhit bashkë me Natyrën. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe ju ftojmë që të na ndiqni prapë javën tjetër, ku do të jemi sërish këtu në Lulisht të Mbuqaj. Miru takofshëm.